أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Vazhdojmë me Ilmi Halin që e lexojmë shkaqet që na çojnë neve në botën tjetër pa iman. Të rrim larg nga hoxhallarët, kjo ka shumë bëjmë atë pikën 21, e 21 ta ishte mos i ngjojmë hoxhallarët, ta shiq le mos e ngjojsh, pas nuk rrish afër hoxhallarëve, rrish larg. Mirë po, këtë e kuptum edhe parës e sqarova, ta shumë e pak një komentim të vogël, prej disa hoxhallarëve vërtet duhet me ndetë larg. Këtë javën e kaluma dërsh që e përmenda, kush e kuptoj, e kuptoj, apo. Mirë po hoxhët e foli shumë thella, mu mësë një kuptoj dë gjëja, që? Një formulë shumë të shkurtër. Ndjeke, nga dita e parë që është bë hoç, derin vdekje, derin frymën e fundit, a ka qëndru në vijën e njëjtë? A ka qëndru në vijën e njëjtë? Do me thanë, mund kujtohet, ishim të ri, edhe kur vëzohet njeri ditët e para, se një bën këto dalime, kush i del para, me ndonë se hoxha ma i mirë botën e njënë. Në tash unë e njëva atë hoxë, se thoshte është shirkë të votosh në këtë sistem. Do me thënë, një parti politike të votosh. Sot ai hoqë është me një parti politike i futur. Do me thënë, që kriter? Ska sinceritet, se ka rujtë vijën e njëtë, ki nuk du të thëmë, ama nuk o për të ndjekë, duhet të rishë larkë. Tamë? Ose, fillon ndryshe karjerën e vete, në të folur, në të shprehur, në akide, në fikë, çështjet e fesë islame, dhe me ndoshtë se, a, po, që këshu qenë ka islami, ty të mëson ashtu, ma pa kur punsohet, a i bohet si ne, gjemati jetë digjet. E 25-ta, meshkujt të veshin mëndafsh, shqyqyra Allah, këtë problem nuk e kemi. E 26-ta është flokët dhe mjekrën, mos e regullojmë si pas islamit. Dhe kjo tabi ka hecë shumë për para koha, këto tash na duke neve si prapambetja, po? Mirë po qashtu u desh gjemat edhe në pamjet parë u desh ne dukemi si musliman. Sot vërtet, umu mul beluaj, thunë kësaj, na ka kaplu një bela e madhe. Vend punës mund kesh probleme, ku e di çdo kun mund kesh probleme, e kom parasysh se është pak problem, mirë po të pak të në bindje duhet të regulojmë këtë punë, gjemat. Ta regulojmë, nuk mund t'i thuish një njerët pastroje këtë ftajrën gjimje vokësha ose majmun, pse ka lishu mjekër. Kjo do me thonë ka probleme në bindje kjo njeri. Ha, së mban mjekër, ajo që tërpun, së mban mjekër, duke t'ashtu ma pedant, së përzijem. Mirë po, këshu t'besojsh se je i pa pastër se ke lishu mjekër, kjo fjalë nuk i shkon as besimit, as ati qetri që ka lishu mjekër. Kujt i shkon? Ati të pari që lishoj mjekër. Kush ishte ai? Hazreti Ademi, o xhemat. Këtë pejgamberet kam pas mjekër. E në Ebu Gjehli ka pas mjekër, thot njeri, apo? Ebu Gjehli, dyshmani i pejgamberes. Pse lishon të mjekër Ebu Gjehli? A mod ishte atere? Jo. Qerët s'kan pas mjekra, persian s'kan pas mjekra. Ebu Gjehli mendon të se ndjek fenë e Hazreti Ibrahimit. E na i për t'in gjajt Hazreti Ibrahimit ka lishu mjekër, xhemat. Mirë pa e ka deviju fenë ati. Njëtë si sot, për shembul, një i krishterë që donë t'in gjajë Hazreti Isës, të prishtrinë, apo lishojnë mjekra për t'in gjajt Hazreti Isës, a faktikisht ja kanë prish fenë Hazreti Isës. Mirë pa e ka njetin t'in gjajë ati pejgamberi, edhe Ebu Gjehli për qatë ka lishu mjekër, t'in gjajë Hazreti Ibrahimit, për qatë gjemat, kjo ishtë një pikë që sot vërtet nuk i kushtojt rëndësi. Mirë po, mustaqet në kam su pejgamberi si duhet t'imbajmë, mjekra në kam su si duhet t'imbajmë, qime qera në trup, më falni që e përmendi këtë ditë e gjuma, në kam su pejgamberi, sa më deli ku mund të prekim, sa mund të prekim. Tama? Për shembull, qimet e gjoksit, a mund t'i prekim? Jo, ama qime ndërsqetla, po, bile në ka urdhru t'i marim. Nëse ka dikush që miret me sport, i depilojnë, si i thunë, qimet e kamës nuk ban gjemat. Dijeshte deli ku mund t'i prekim qimet e trupit. Abe qimet e mija janë. Allah, kush i qiti ato qime, apo? Aj që është, më falni shprehet, ashtë mos ofendohet dëkushi, po dëkuj që si dalin qimet, hajle ti nxjerre qimet e ati nëse janë. Allahu, kur thot bëhu, bëhet. E tash nëse dhe besojmë se ki trupi jonë është amaneti Allahut,
Dhe Allah ka dërgu pejgamber të na mësoje neve se si duhet veproj me këtë trup, që kështu duhet me ndryshu pak bindjen. Ani, ha, së njësho është mjekra, qëtër po në gjemat, sa njerës pa mjekra ndoshta tash janë në gjennet, sa njerës me mjekra ndoshta dëhyn edhe në gjennet. Mirë po edhe mjekra është një simbol që dëshmon se ky njeri don pak tjetë ma afer pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ama kriter nuk është dihet. Pika 27, vazhdimisht të bëjmë gribet. Gribet është të folim mbas shpinet, mbajmë fjale këshu me raf. Javën e kalum gjemat interesant me 2-3 pika mbaroj dersi, edhe mbas dersi thash besim pse folje këshu. Nuk ishte në kontrolën time, dë njerë dersi gjemat shkon pa kontrolën e hodës. Allahu Teala lëshon një ilham e ne folisht. E ne arrita këtë përfundim se... Ndoshta Allahu don që në xhamit tona dhe njerë bisedohen këto tema. Edhe tash besoj se që këtu duhet ndalimi ma tepër, se populli jon ka nevoj për këtë gëjbetin xhamat. Si buk e kena bo, si buk me gjallë, si me hangër. Ma shumë se bismillah, ndoshta e përmendim njerin qeter. Gëjbet do thot ta përmendish dikë, mbas shpine, që edhe para ftyre t'ja kishe thanë, t'ja kishe thy zemrën. A ne si arsujetojmë veten kur folim mbas shpine, e ne paraftajre ja thonë. Po e ne me ja thonë paraftajre se dhe idhnohet dhe preket, atër edhe mbas shpine, quhet gjuna. Dhe për këtë ka marrë një liber tjetër xhemat, Ebu Lethe Semerkandi e ka hapë këtë temë shumë bukur e ka sqaru rrezikun e gëjbetit. Sjell hadithe, sjell ajete, sa gjuna është të bësh gëjbet mbas shpine, ato besoj se edhe ju i keni dëgju, mi po që kjo mla shumë për shtypje gjemat. Në fiqh, thot, disa dietarë këshu kanë thanë, nëse përmendisht një njeri për teshat e veta, shif sa teshat e shkurta apo sa teshat e gjata. Shife këtë motër muslimane si janë blu, si ninja me dzeza, kitë trupin e kam qelë, apo shife këtë qetërën atë qelë me mini, ku e di qka, a vesh ku e di si i thunjë tash, apo? E ne përdorim lafe shumë të randa. Ta një krasojmë, do shta asnje që s'ka bozina jo motër, vetë se do në ashtu të veshet e krasojmë, do shta me vajzat, me gratë, matë këtë që janë botë, gjunahi madhë kjo. E tash në fiqh, me shiku kjo vajzë që veshet e hapur, i shkel do parime fetare. Ajo hynë gjuna mes vete e në Allahut, apo? Dërsa ne hymë më tepër në gjuna kur ja diskutojmë veshjen asaj. Do me thanë, e përgojove një femër që është mbëllu si pas parimeve fetare. Kënde e përgojove një femër që nuk është mbëllu si pas parimeve fetare, për të dyja të folis në bashpine, të dyja të hynë gjuna. A kënde kjo ndoshta ka imi se vabë që është vesh ashtu. Do me thanë gjemat, në bashpine nuk është kriter veshja fetare apo qëndrimi fetare. Në bashpine është kriter vetëm deri i njeriut. S'kemi drejt ta marim në përgoj, bas shpine do një njeri pavarësisht se si veshet apo si jeton. Ne dhe themi kjo duhet këshu të bojt, kjo nuk duhet këshu të bojt edhe pik. Pastaj ajo vet do ta kuptoje që këto hesape pse së një bom gjemat, ndoshta nana me havale, vajzës së një veshin bulesën, së një veshin bulesën. Se nuk i tha, oj vajz, duhet duke si Hazreti Aisha, po i tha, gjimje bo si shkin. Ah, a i tha e këshu, e zui nati ma shumë, asë njerë nuk dëmlojt. Ajo, ka dhe shumë hadithe qera gjemat besoj se këto i keni dëgju në për derse, unë i kam zjedh do pika që rral i kemi dëgju. Gjabir ibn Abdillahi radhiallahu ta'ala anhu të regon se një dit pejgamberi a.s. me shokët e vetë të ndet u përhap një erë e pa këndshme. Tha pejgamberi a.s. a e dini pse dul kjo erë atash? Sepse do njerës nga munafikët, do me thënë nga dyftyrëshit, tash folin bas shpine për muslimant. E kjo erë, prandaj është për hapë. Do me thënë, natë kohë, qaq atmosferë, qaq ajri pastër që ka qenë, edhe në botën shpirtnore, kura botë një flicirë, me njerë e ke nuhat atë erë të keqe. Ne, ndoshta me nuhat jesun e marim, dë njerë në djenjat në kapin, apo, na fishklojnë veshët dë njerë. Ah, ta di se dëkush në bas shpine ta lishoj. Për shembull, ose rish me një mezhdis, për njerë në ngushtohesh, nuk ndihesh rahat, pse? Ta dish ndoshta para një 5 minutave, a fol keq bashkë për ty aty. Mirë. E tash thot Ebu Lethe Semerkandi,
I kanë pyet disa evlia. I kanë pyet disa evlia. Pse në kohën e pejgamberit alayhi salatu vesselam sahabët e kanë ditë këtë erë, ne sot nuk e ndim. A mund të themi se s'bohet sot gribet? Jo, ndoshta tashën në xhami bohet, apo ndoshta unë të mbajt desh këtu dikush mbas tubit ajë shefe këtë gjithë. Po, kështu mund ta përgojë. Jo, ndoshta në xhamin ton nuk ndodh kjo, ama në xhamia tjera ndoshta ndodhin. Kallëzon një hoxën me një katundin ton xhamat ka ndodh kjo. Hoxha çdo ders, haki nanës, haki babës, haki nanës, haki babës, ene e lexon atë hadithin ku një sahabe pyet pejgamberin alayhi salatu vesselam, ja Rasulullah, kë duhet ta respektoj më shumë? E ne hoxha tash kshu e shpreh, nanën, nanën, nanën. Ama xhamatit kanë bo pak muhabet a gjembas, imami e ka pas për qëllim, o xhamat, ngjojni mirë, nanën, nanën. Ja ka bo, o xhamat, nanën, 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 tre herë ja ka bo. Kak si njani pimbas i ka diritu, tanden i ka than hoxhës, apo? E tash, e në kësi rast e mund ndodhen, ama në xhamin ton, elhamdullah, hala, askush nuk na kanë ngus ka nana, tamo. E tash i kanë pyt këto evdiat, pse sot ne nuk e ndim atë erë? Kanë thanë këshu, sot atë shumë është për hapë, thuja emnin, gribeti, sa që në është mësu edhe hunda, në janë zënë hundën nga kjo ere keqe, edhe pse në mësu së në pengon, një lojësi, një njerë që punon, thot këtu, me lëkura, farketar, si thujnë atine që presin lëkura? Ha? Ska lidhje, si të po. Ha? Sarac, të ma. E tash aty në dënjerë del ere keqe, ndoshta jo në dënjerë shdo ditë, edhe ajo është mësu me atë, thot. Ama ti si mishteri kur hysh, së në presisht 2-3 minuta, me njerë dalish nga i dyqan, apo? Se si e mësu me atë erë, ndërsa aja ty tanë ditën rinë, ndoshta hanë edhe ndoshta pinë, edhe ne jemi qashtu gjemat. Sot, atë shumë është për hapë gribeti, jemi mësu në këtë erë të fliqur, ama sahabët nuk ishin mësu. Përëndaj, minjëherë e nuhacin atë erë të keqe. A kjo ka sqarime shumë thella edhe nga Kurani, edhe nga Sunneti. Në këto janë mertebet e ekzistencës zemar, to me një dersi kam përmend, këtë pa e kuptus, di kuptus edhe këto gjera qera dhe duken përala, si jo ka pa mishin që i ka dal nga goja, se e ka bo gribetin këti, ose ku e diçka ka artër e keqe. Duhet t'i dim këto zemar. Ekzistenca ka tre shkallë. E para është, his wel wehm, ekzistenca që i ekzistojmë nën që këtë shtres, apo, e ne ekzistojmë, kemi ndjenja, dhe vërtet është ekzistencë kjo. Nuk jemi ne sufesta i e i thujnë kësaj në ilmu kelam, që thujnë krejt kjo ekzistencë është vetëm një andër edhe kodë, nuk ka vërtet ekzistencë. Jo, shif, e ndjej kur i bi kësaj, apo? Ama, well wehem, me keq kuptime është kjo ekzistenca jonë. Shif, gribetin kur e bësh duket interesant, prej të folim bas shpine për këtë, knaqesh, am faktikisht lishojsh e të keqe, edhe ne qerët, na vije mirë ta dëgjojmë atë, a faktikisht ky na çel hundën neve. Wehëm, ka keq kuptime këtu. Ndërsa kur do e kalojmë këtë derexhe, inshallah Allah i bën na bën nasib dënjera më shumë rand, më kësi bura nuk lindin nanat, hyn në derexhen e dytë të ekzistencës. Kësaj i thujnë nefsul emr. Kjo ka shumë shembuj edhe nga Kurani xhemat. Shkurt t'i bim se koha nuk na premton, ama Hazreti Jusufi kur e mbylli Zelihaja dhomë, 5-2 kishte xhemat, asë një njerë ndoste, asë një gjinës dhe i shifte, leula në raa burhane rabbihi, mos e kish pa argumentin e Zotit të vetë, ndoshta e në Hazreti Jusufit dishkon të dishka e keqen dërment, që do thotë, s'ka shansa t'i shkoje se është pejgamber. Në mos e paramendojmë shu Hazreti Jusufin si ne, për pak të bojë dhe njëse, ama nuk traku e stak furlat të ndale vitin, jo. Asë nuk i shkoj bilen dërmen të bojë diçka të keqe, se e pa argumentin e Zotit. Qka pa? Në për tefsire, thot, e pa hakikatin se sa gjë e fliqur është zinaja. E atë femër të bukur për para e pa si një fliqësir, edhe hiki, apo? Dhe më thanë, e ka shtresën e dytë a neve, pëse e kena me wehëm, me keq kuptime, në atë moment na duket diçka e bukur ajo. Në këtë derexhe pse kanë qenë sahabët bashkë me pejgamberin alayhi salatu vesselam, kur është buaj gëjbet, ka ardhë edhe ajo erë e keqe. Ndërsa mertebja, rutbeja e tretë është vajibul vujud, aty është vetëm ekzistenca e Allahut xhelle xhelalu. Aty as me lajqet sën hyn, as njeri, as pejgamber, as kushi.
Mirë. Hasan el Basriut, radiallahu anhu, i vjen një gjematli dhe i thot, filani ta bën gëjbetin, të folën bas shpine. Ka këshu njerës, apo mendojnë se i bëjnë të mirë hoxës, a faktikisht e këzdisin ma shumë hoxën e ne hoxën e fejtin gjinafe. Këto raste gjemat nuk duhet hiq me i kalëzu. Ha, e shofish se kita është bën kurthe, ku e di dhe vrase hoxën ose di bëjtë një dam shumë të madhë, atë e ki obligim ti tregojsh. Mirë, po, s'ka mos sot as i sprovash, inshallah. Dhe ky Hasan el Basriu, këti gjemat liut, i thot, mere që këtë tabak me hurma, dhe qoja ati njerit edhe jashkrum një letër. I thot, faleminder shumë, ke dhuru plot sevape, të më falish, unë sëndë të akthejt të mëmë si duhet me sevape, ama që këto hurmat pranojnë nga une si dhurat që të takthej sevapin me një hedije. Ibrahim ibn Edhemi, një prej evlijave të mdhej, ka thirë në shtëpi do misafir, dhe a ka shtru sofrën atyne, kur janë ullë, tu prit sofer iftarin, do shte gjema tanë, ditën këndet pa uj, pa buk, presish e në 5 minuta thire hoxha e në fillojsh, a në gjove filani gji ka bo, nuk filani alama keq ka bo, edhe këto shokët e Ibrahim ibn Edhemit, ja ka nis gëjbetit dhe u ka than Ibrahim ibn Edhemi, se në Kur'an thot gjemat, një njeri që bën gëjbet, si me ja hangër mishin e vlau të vet që ka vdekë. Thonë, mish njeri, edhe atë mish i vdekur, njeri të vdekur. Fekerih të muhu, Allah o thotë, e në ajo nuk u pëlqen juve hiqa, po, ju gërdit, me njerë bojnë që sytë, uve, stakfirullah. E po, pse për gëjbetin nuk bojt kjo? Që, se jemi në shtresën e partë të eksistencës, së në hipëm të ajo e dita. E ta shtote Ibrahim i bënet hemi, ma para, hoxalarët tonë, njerëzit e parë, bukën e nisqin, ushqimin e nisqin me bukë, pastaj hajshin mish. Sot ka ndru vakti, sefte fillojni me mish, pasta ja hajni bukën. Cili mish? Se mish i njerëzve që va kanë bo nga i betin. Kjab i bën Ahbari, radiallahu anhu, ka thane, kam nezu në qitapet e vjetra, se kush vdes, edhe pse ka bët te ube nga gjibeti e stakfirullah, dhe jetë nga të fundi që dhe hyje në gjennet, o gjemat, nga të fundi që dhe hyje në gjennet, kush? Aj që është pendu se ka bët gjibet. Barem që këtë ta bëjmë be gjemat, apo folim bashpinë në fund, thëmë, stakfirullah se hinan gjyna, i ka fundin e dhe hymë gjennet, Allah i na falt, ja Rabbi, paramendo nëse hoxha dhe hyje pit fundit në gjennet, qka dhe bëhet hali u metit? Ndërsa, mishë bën gëjbet dhe vdes, hiqë pa bo te ube nga gëjbeti, dhe jetë nga të parit që dhe hyje në gjennem, se nuk o diçka e pak të gjemat, Allahu do në t'jam qefisht i atë të metë ati, ti jash faqish, shkuish kunder Allahu gjelle gjelalu, për që ato gjynahi math, jo se besimi, filani, fisteku kanë derë shumë të math, Allahu do në te. Gjemat mund si ish pak ma para, ku ishia kur më thëtu, së zbuna. Po, mund si sama para gjemat se jemi ngushtu ati. E ne o të bori kur thotu sos mua betin, mora të bëjmë. Qasht, Allah u shpërblev gjemat, kjo, në Kur'an kalon kjo. Kur u thuet juve hapni pak vend në mezhlis, menjëherë hapni, menjëherë thot, Allah u shpërblev, menjëherë e bonët, valla Allah u shpërblev. Kërkush nuk thave si se prej shirat leke. Elhamdulillah. Edhe një dele gjemgjema dhe me ezanin, besoj se dhe mbarojmë, inshallah. Hazreti Isa, alayhissalatu wassalam, kam një simpati shumë të madhe për Hazreti Isën gjema, se di. Ndoshta se dhe vije së shpeti. Afer është koha, ama ne pala da mbrim. Mi ka thanë sahabëve të vetë, qka me ndoni? Nëse e shifni një njeri, është rejtë që këtu edhe ka zanë gjumi. Po era ja ka hapë dhe një pjesë të auretit. Ka fry era, edhe jeshtë qelë një pjesë, apo? Neve në ndohë të veqemat, ata që kanë mësun me drese, dhe që kanë ditë këtë me një vend në konvikt që kanë fletë, dhe kanë pas obligim të zhjo vlaun e vetë musliman në mas sabajt, të në latë pa e falat e i sabajnë, se më shkruet mu gjuna, dhe njerë hyshe, stakfirullah se kata preki këse, mësë në qëlloj, apo, duhet të zgjoj. Tamam. Hazreti Isa, a.s. i thot këshu,
Nëse ja ka hap auretin era, atë ja kishit mbuluar trupin, sahabët e Hazreti Isës që e kanë pas Ibn Havarijun, thujnë si jo, pa qeter. Hazreti Isa thot, jo, për kundrazit dja kishit qelet e pjesët qera të auretit. Ato thanë, subhanallah, pse ta bëjmë ne këtë? Qepse dhe e bëjni. Kur përmendet një njeri, met metat e veta me një mezhlis. Kur i përmenden gjinafet filanit, a nuk shtojni tja përmendi halamat këqijat? E bëjmë ne këtë, apo? Besimi, ha, besimi, e ka që këtë këtë, gjyat kese, o, unë e gjidi për besimin, për shembul, apo? Që, jesh qel aureti, tja hapish edhe ma tepër. Allahu na shpëtof nga kjo bela xhamat. Allahu ju shpërblef që dëgjeni, qetësi e madhe, koncentrimi bukur. Allahu e don këtë moment. Vakët xhumaje, ja Rabbi na shpëton nga kjo bela e gëjbetit. Mos korritemi botën tjetër të dalim, ndoshta nanës i ke fol mbas shpine. Vllajt i ke fol mbas shpine. Për gruën ke fol mbas shpine, ndoshta Allahu na fal. Kemi duat hatmes, dua kelime tauhid. Khatme e këshu me rath, Allahu wa bëft kabul në këtë muaj të shend, ma te përbohet kabul gjemat. Amin, audhu billahi min e shejtani rrajim, bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alemin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumme, a'izzel islame wal muslimin, Allahumme, qahhiril kefrete wal fejrete wal mulhidin, Allahumme, ejghilil zalimin e bil zalimin, wa akhrijna min bejni imaminin e salimin. اللهم إنا نسألك تمام النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة إلى شرف النبي وآله وأصحابه ومشايخنا الكافة والحمد لله رب العالمين الفاتحة